Përshëndetje të gjithve. Në ditën e sotme do përgatisim një qell tikani me speca e tomate. Në këtë periudhë të vitit specat shijojnë shumë, ndaj unë mendova të përgatisja këtë qell sot. I shikojmë të gjitha procedurat rreth njëra mbas tjetër, fillojmë nga puna. Kam pastruar më parë specat, nuk i kam peshuar, por janë thjesht speca sa të mbushet gjithë sipërfaqja e tikanit. Kam edhe tomatet, edhe një hudhër. Vendosim specat në tikan, duke i shtuar pak krip. 50 ml vaj ulliri, do t'i vendosim kapakun që specat të qëndrojnë të buta, natyrisht dhe mos na bëjnë pis sopën. I vendosim në zjarr. Tu kemi domatet, do t'i grim në një grirës perimesh ose në rende si i grim në zakonisht, po për t'i përgatitur më kollaj, unë do përdor grirësin. I pastrojmë vetëm nga pjesa fundore dhe pjesën tjetër e grim të gjitha në grirës. Grimi pjesë të domateve, më pas shtojmë pjesën tjetër. Alarguar puren e tomates nga grirësi, do vazhdojmë të shtojmë tomatet e tjera. Duke i prerë në pjesë të vogla dhe duke i vendosur në grirës. Tashmë pureja është gati, edhe specat në tikan po skuqen. I përzijem pak duke tundur tikanin. Dhe specat tashmë janë të skuqura pothuajse plotësisht. I largojmë nga zjarri, i vendosim në një pjatë. Dhe po të kinje i titikan, të kinje i taj ndyrn, edhe pa i kuluar, unë do vendos pure në domateve, por më parë do të aromatizojmë vajnë me 2-3 thelpi një udhër. Grim hudrat, me njerë hudrat filluan të lëshojnë aromën, edhe në 2 minuta në zjarë, sigurisht që zjarë i është mesatar, shtojmë pure në domateve. I bëjmë një përzirje dhe do t'i lëmë në zjarë të zejnë avash-avash deri sa të umbasin gjysmat e lëngjeve. Në këtë moment do e regulojmë gjellën me kryp, më pak se një lukë qaj me kryp, do t'i grim piperdhësi, vazhdojmë të shtojmë një miks me erza. Shtojmë të gjitha specat e skuqura në tikan. I hapim specat në gjithë sipërfaqen e tikanit. Vazhdojmë të shtojmë dhe specat e fundit. Sistemuam, duke i zhytur pak në salcën e përgatitur. I shtojmë pak rigon dhe në fund fare do t'i grim 2-3 thelpi hudhër. E hapim hudhrën në gjithë sipërfaqen e tikanit. Në këtë periudhë të vitit specat e vjeshta sigurisht nuk i ndihet lëkura. Nëse do jenë ato specat e mëdha, pa tjetër që duhet ja pastrojmë lëkurën. Pasi i zjem dhe 2-3 minuta, lëngjet pothuajse janë larguar plotësisht, e largojmë nga zjarri, duke i shtuar pak majdanos në fund dhe qella për më pak se 30 minuta është gati. Është një qellë e shpejtë, ka vetëm 2 përbërës bazik dhe shijon në çdo kohë. Kjo ishte edhe receta jonë për sot, një recete thjesht në përgatitje dhe shumë e shijshme. Ju falenderoj që më ndiqni.